E ju deputet që jeni qëtu, bani e një ligj që landa fetare me hine për shkolla. E kom një amanet për rini. Rinia jonë, ajomi shqiptarit është ardhë. Ju ini ty e ndalë zjarmin e ajomit shqiptarit. Ini ty u kursu për me lejnë thmi. Ne na duhet kombit shqiptar i duhet numri. E ju deputet që jeni qëtu, po ju thom, bani e një ligj që landa fetare me hine për shkolla. Po mbi mësua që nuk duhet me marrë drogën, nuk duhet me rrajt, nuk duhet me vjedh, nuk duhet me tradhtua. Qështu mundet me ba vetëm një njeri i cili e një fen edhe e një Zotin. Zoti ju rujt, Zoti e bekoft trojet shqiptare, Zoti e bekoft komin shqiptar. Në krye, faleminderit shumë që na ke bë mundësinë me kanë sonte para jush. I pa përgatitun, por ata çka dita me zemër. Se kanë thonë të moçëm i tha dikoni me dasht me zemër, ajo ndalet. Dikoni me dasht me men, ajo harrohet. Po që ato që e duesh me shpirt, ajo as ndalet, as harrohet. Unë ju dua me shpirt, e selam alaikum.